Kush është more mos urdh, momi ma herët a. Ua, Bali Beq? Mirë, Aris. Qa bëne? Një mirë. Mirë ti? Qysh jeni? Këtë mirë ti be. A jeni tonë? Ja, vallojnë, momi me nanushin s'jenë. S'e ki gjyshin këtu, a? Jo, ti be. Ty be Aris, unë erdha pak me punë, po jo, masi s'ka kanë... Po shu të një shu që e veta, po hajde pak. A? Hajde pak rrina. Jo, pra po kthehem asaj. Ja, ja, hajde pak Bali Beq, hajde, se s'të kum po mati. Hajde se po, vet jam. Pak, po, a vina vonohena. Ty be momi edhe pak për nanushin se di sa jetë aje shu që e vetë se gjithë që atë. Se nëse vallaj shtëf. Po më rajtë se mrena nxehtë. Jo, këtë pas këtë mashallah nxehtë. Po, po. Ev, ev, Haris, bre. Jep ja ku dush. Qe, që tu, që tu, që. Hë. Qa Po, jeni a qysh jeni a? Po mirë ti be keq, sa edhe ka shpia, ka pak po dolëm që shtë që shpejën renët. Qysh je ti? Mirë. A po shka në shkollë? Po mëre, po duhet, s'kem qa ure. Jo, në është ma mirë, duhet me mësu vallahi se na këtë nere. Kush ka mësu sa është doktor, drejtore. Qa është e? A na që s'kena mësu që është po duhet me të gjarlak ka pak. Po, po. S'na ka do shkollën kur. Me nëzi shkojshëm, vëllai, ka 100 mungesa i bëjshëm. Po do ke për faqe të zezë me kry që ashtu. A po mëson ti heq, apo ta dënë? Po, po duhet be. S'po ki tjetër çka me bu. Jo, jo, duhet, duhet, jo, gja keni obligim, vëllai, nuk shka kë vend ryshe për para, nuk shkon vetë që ashtu nëse kryni shkollë e bohni shkollume, taj në për pozita, në për opozita, në për qëse që po thujnë. Ti i bën erdha pak me punë, Haris, po, s'po di tash masi ato s'ka kanë këtu, nuk dhe njeri qysh ja bën. Po çfarë pune bre Bali Bej, çfarë pune? Po një farë pune, po jo be s'di ty qysh mëj me ty me bo llaf për këtë farë. Po, hajtë me qu qëtë maj sëk njerë që t'ja lajnë një që si farë lonë gjë, një farë. Hajtë Hajtë sa hura. Që po këqyrja ku unë sen. E shtash Bali Bej në ty, ta bëj dhe koktel. Hajtë, këtë ka kalu po. Kam ja kojt, o në sigurt. Bali Beq, ty belom që s'pat veç dhe ujtë apruna. Ani, ani, sa gojle, vetë sa me lok gojë bile pak. E të sa gojle bile ujë, ma mirë me pi ujë se londje. Po, po, qëta ujtë knoq. Allah ile me ti djallë, ku e më arresta ujë? Pi qeshmës. Ha? Pi qeshmës. Që është ujë të nxjerrë të ko qeshmja juva? Po ty bëna në qeshmës pina kur për frigoriferit, veç s'patu në frigorifer. Ta qita pi qeshmës. Ty me s'pas këtë vaj, po këta s'po pi ka bre, presol ka ka. Me kryp. Se me kryp a? Po ty me gjelm ka ka ta mën me shti torshijat me ta. Ku me dit na i farë ujë detit na u ka lidh me qeshme. Po garant, Na i bre, veli po po se proja, këtu na i sena. si thojnë, fush Kosovës dorë se ku me dit që shka ndikue. Ku me dit. Nej, se bëhet mirë. A ti si thash me një farë pune, po jo bre, s'po di. Hajde me Bali Bej qele po ta nim fort. O e bre bac, pej që met pa gruve janë, pak ma shtira, di pak, s'po di njeri, Ta besoj. tash dveti. Aty në shkolla keni naj mësusa, profesoresha naj. Po, vëllojnë të na ti kemë. A, Po, ty be. a keni naj një kështu që, a di miftjasli, që thojnë zjedit, di që i bjen miftjasli. Ju. I bjen që është pa burri, ka bo për shembull i ka do vjetë, ja i ka dek burri, ja s'ka posi, që ja diçka, di më që pak ma në ku, se për veti, për veti. Për veti, për veti, ja. A, Okej. Vëllojnë, s'po di qa me thonë, dhe të martume, dhe s'janë. Veç, Naj korrile të shkollës, një korrile të shkollës, një me është e mirë. Qysh korrile, a? Po, po de. Ja, mund është ti me kontaktu me ta, a përshëndet është ti me ta në shkollë aty, a naj sen, as të bi, edhe si flet me ta që bje llafi, thuj bali besëm, ka unë, thuj be, qa është, kallxoj, thuj burrë i mirë, livdam aty që flet me ta. Kry, i thëmë ko kerre. Jo, në me gjo mirë, na. Me thonë që është e kerre, sa bedin se e hojnë ma mirë. A, po mirë, e ki se tash vëllahej veç kerre, po kanë po, janë të interesu me çfarë kerre. Ka thuj, thuj, balibes, merret me kerre, thuj tuxhari kerreve, edhe thuj, gruja ka dek moti, thuj, e umet ka nevojë, thuj, me pas një gru, e Fol ti me ta aty thuj kerret e shtrejta i koke i Po po ja bëj dhe Range Rover dë, s'po ko, s'po ko ku mi lau ma kiti naj ven në bërë, se se një thonë. Që, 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 që është dek vëllai problem ti, e, a di gjumë mos ka ajo naj Snapchat, a naj. Jo la Snapchat s'ko vetë Snap Flight. Qysh? Snap Flight ko. Qa Snapchat ti? Që si farë që po komunikohen telefon me Snapchata. A di që ja dërgën ti atje ta ajo ta kthen e. Po, ti ja qen, ai ta kthen, ti ja kthen, ai ta qen. Po dhe qa se, a ko Snapchat ajo? Po, po, ko Snap Flight. Veç s'di vëllojnë që ko veç, ja lypin e mos tani. Allah, hile kur shkaj, shto ja din këtu me të mirë, mirë dita, përshëndetja e ludh, a di kur të pa shtu fshin ai san aty. Po, po. Me të mirë merre, kështu sillu si djali mirë, kisha din unë. Mja qitë naj sëk. Që ki mundësi që t'ja dhe sëkun, po. A mi porët ka të rera, a mi dhe ja qes. Ka dole dhe njerë të këshyrëm që shpa vje puna, se tani edhe pare, këtë jenë shqyqër, po i thue merë me të mirë, adina e ludh, dhe a ka mundësi me të vetë diçka, edhe i thue qështu, qështu më ka porosit, thuj, Bali Beq, është, qysh thash, mifti asli, po ti s'di me i thonë mifti asli, po thuj është nevojli. Po, nevojtore. është, jo nevojtore, po nevojli, o ah, Haris. Po si përzi senet. Edhe thu, ka nevojë ai për një, për një gru është interesun, thuj për martesë, ti thuj mos tani në qështu ta i një Martu qka që vjetër, Bali Beqa. Ha? U martu qka që vjetër, a? Po, më në pse, po që thuj, po Po jo, ti mirë e ki vëllon. Jo martu holkë me 70, Allah ile, po, po, po lidhje. Ajde ti të nisëm në që të farë muhabeti që ashtu e, ta i ku të kësmet. Ja bëjmë dhe qysh, ja bëjmë qorën. Allah ile Bali Beq, qysh po të vjen more. Për çka Haris? Po ti frek para dy muje diq gruja, së po rrin pa gruic po ta dën, a? Po jo, bre Haris vëllai, s'mund me, do të me pas një di kanë nej muhabet, nej diçka, se di ti qa gruja, bre po. Po ti bëne, qëto vjeti bëna, a din, si jo mi interesun veç ti. Po ti se di qa gruja, a ke pas gru në herë? Jo, e pa ku po... kam, qysh me pas gru? E ku hamo me po do ti më më kallzu mu ti qa, as pa më rri pa grua, pa rri pa gru. Po ku di ti qa gruja, bre? Po se di që isha pe din, po ngëm, e kam një ide, Bali Beq shumë të furë vëllojnë. Çfarë ideje? Se s'pe bleni motor, a din me morr atë motorin, morr të shkolla, atë me bo drift, a di që ben, që bjen qika në sy, idejnë se ki. Me bo qa? Drifta bre, me shllaj fiqër. Me motor, a? Po me motor dhe? Jo, për çfarë motor? Jo, më së një rriu në vëlla, qato me dy rrët, për mysë në pasha zoti kërrune, jo së një rriu. Jo, mor, si kanë qitë me katër rrëta, Bali Beq, kam bo zgjidhje tash. E qa me bone me to kur të vija saj dhe ka shkolla? Veç bon drifta dhe i bjen qika në sy shumë, sidomos korriles taj, nashta që aty. Jo, bre, jo, për qika se më interesu i kum bo do vjetë, mos ja kojnë unë, po, ti, ti me ata tripat tua, burë, për qika i e ti. Unë e thash mos ka naj një që është e vjetër aty që s'ka burë. Ja, s'ka heqja, s'ka posja, i ka dek burri, se unë e vejan jam, unë e pranaj, unë e... Po një shkoj një drejtoreshës në zyrë dhe shllajfiti me motor. Qysh për me shllajfit me motor në zyre? Sa s'po të pëlqen. A sa i kore po bëna? Po një do se, a din çka bë? A din rrota që i ko motori? I thua se korrile, s'le ma... Po ora të të bënomat. Ato në mes që i ko. Po? E ngëm, që ato ja merr, a din ato që e fshin? Ato edhe veç ja lidh për guma motorit të bën shlojf, ato ja fshi atë, që ato i bjen sy. Ngëm ti mu. Po na me me ronë sy? Korriles dhe? Po s'pa tham më rrejë në me të o ti. Po ju më rrejë. Po, qëre? Po karate me bu. Po nuk shkoj bre ato punë ashtu, ti s'po dishe bre burë me ronë sy, me, me qëronë sy. Kur shkoj ti në shkollë, fal me to, thuj që është të qëtë qilja muhabetin që mos vijën e si hut aty. Thuj vjen, vjen thuj Bali Beq, dilni pini kafe, e bëni naj muhabet, nuk pilqefshin muhabet. Mirë, jo, jo, shnosh. Shnosh kofshën. Po. Qyre për mu problem, sa din me hup orën i tham, edhe mungesa marrë të është. Po nuk ki nevoj me hup orën e burrë gjatë pushimit gatë shkon flet me ta. Ku më pushimi gatë se më penzof se shumë i gatë e llonë. A res nuk e di e ka bo hajgare me mu në si njeri jem të folë, unë e për i me e po ta. Po, unë si njeri po foli. Unë jam interesu më rahatu e burrë, ajo u shku e u dek, hajde. Po që ashtë të rritë që. I dekni me dekni, i gjalli me gjallin. Duhet me vazhdu e, që me bo vëlloj, tash me dek edhe unë, a? Jo, mos dek, po, rri që ashtë. Që ashtë ti folë me qatë farë kurrine, a që ke ajo, Po. që kujdeset aty që fshin, so gojle, thuj folë me ta, bali besë, thuj vjen, e pini nej kofe, ata i të këshirëm, edhe nuk, nuk ta lo folën e, nej njëzetshe. Qka njëzetshe? Ta, ta, ta piku dikun në njëzetshe. Ja, ja, u rrit tarifa tash. Qa ku po rrit? Shpenzimet, rryma, buka, sëni, kompjutera, me dol, kofja. Shtrajtu. Kush është trajtu e, po se sa ka ka bo? Po i bleni, ma zët kam a bëdin kështu, kem llafe kështu 40. Me të japshëm. Jo, be edhe 40 të dho, mëse bëtë molla këtë punë, thash mos po hyp një 200 se. Ja, din çka, po ta lo ma lirë. 50. Ma, mi, ma lirë s'ki. Po të rrafsh, rrafsh, aty për pak mos e le, mos Po, po. po. Për 50 po ta lo. Po pse be bali beq po kja me të ushty be, jo të shkolla, jo kërrilja, jo atë, jo kerre, jo kësi sene. Po s'po di vrare, tash mu interesu dikon me, me i bo veti qore, se s'po di vëlloj. Që ta kisha gjetën e një bre të mirë që asi nevojlike që po O thotë. ta hon lues ke për te, po qa peshe që ku, e kum pos, e kum dit që ti ki kapacitet më kry punë, po nuk disha që është me nis muhabetin. Ka në ashtu për hajt koft? Nanushin, Që të nanush bre? nanushin gjyshën tem bas për një. O, zotë të na rujt, po t'ja, je bodol bre. Po pse more budall? Po çfarë more me, me, me s'përshtat në kërkan, me të hesaj kështu së në shumë i thonë mirë dita, jo me, me mnejt ajo në shme me rangu atë me, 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 ani, ani me, hej, oj, zotë të na rujt, jo, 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 ani me ra me të që shkum një që bëtë që të kesh kelma. Vëllahi vesht mi prish, gu. Jo, be çfarë, jo, jo. Po ti be nanushi sen të keqe, s'ka bëllë e mirë është e zëja vyna, Po, po din. po, jo, jo, unë s'po thëm kur gjë kesh për nanushin, nanushi është se zëja e madhe, po, s'përsh, nuk është tipi jam i brebac, jo, s'muj me të valloj, plus u kon, u kon rrustën kushërion e babgjyshin tënd, e je bodoll bre, po s'um bjen mua jo. Që, që është diçka, po din. Nuk um bjen, jo, çfarë more, jo, të faleminderes për teje, veç menja si të ka shku, po jo, jo, nanushin s'bën. A një pro më nëna me qatë kërrilin e shkollës, me t'i Folti ndreq me punë, qato e si dihet kësmetit ku atë kë. këqyrë dhe për motor. Janë do të lirë ka 5.000 euro. Ko gjatë lirjen. Që tu ka tekme, po jo, me çfarë motor, jo me i kam metodat e mi, jo në vi me, me, me këmbe atë me tresh, deri të shkolla, Jo me traktor, hajde. Zdrypi, jo, me çfarë traktorë në për Prishtinë, po Ose jetë me të Aaron ditën të Nikolic. thirrve. Ha? Nikolic. E që në gjetja dy. Are, së rona i gore se jam të bonë, shumë serioz jam të fol. E, se s'të ka rënë si po vjen lulja, e mos po vjen edhe nanushi më më gjetë se ty be, edhe më ngushtove tash që më thabe, s'di çka të ku, e izën se po eci unë. Rrim, rrim e pak, rrim. Jo be shkova, shka, jo, jo, po shkaj se, e që ashtu mos harro, mos ma qitë nërmen, a di kështu mas met që thojnë mos ma qitë. Fol me ta që aty ku t'jesh, a di s'po tham me një herë nesër, apo kur të pa e të arsyeshme që mundesh me Po, fol. hajtë se po të përcillu diçka tjetër. Hajt, Del. hy, Edhe mos harro ruja atë një 50-shë. jo, Haris, bre. Ty be, be bali bec nejt edhe pak, pa të vend sa dush në zetë, pa. Po i biri lule si e ti, po e pse së mlotë që sa kesh ungjën që atje po të dyet po më lutë ka. Si shbënoj me nejt edhe pak. Jo, jo, po nejta faleminderes. Hajtë bali bec se Në ta virri si të farë. po të presin të shpia. Po, po më pres, ha mu, më fi ka vetën jam, ti atë kallëzova bre që jam met vetëm bre. Shije bali bec, ta kuj Hajt. qatë punë. E, qëre, mos i, mos i thuj lule sa kur gjë që fal, që falëm na, dhe të dhe t'jetë mes neve që kjo, a, a nanushit hiq se hiq, Ja, na nuk. kështu se hërë na bojnë. Që ashtu veçun e të të dime, të arujën aty ta pi punës tani. Veç pek ma ti mu 50-shën edhe. Jem tranu plesht në ditë sudit. Zoti hajre bëft.